Emisioni në shënjestër zbar detajet të dosjes hetimore të SPAK ku nga zbërcimi aplikacionit Sky ECC u godit një grup kriminal që trafikonte tonelata kokain nga Amerika Jugut drejt Europës. Aksioni çoi në arrestimin e 4 personave, mes tyre Dedan Gjoni, zyrtar policie, Erzen Breçani, ish zëvendës drejtori policisë së Tiranës, si dhe Bujar Gërmizi, një personazh i njohur i botës së krimit. Si edhe Besmir Murtati, ndërsa u shpallën në kërkim, 6 të tjerë përfshirë Ervin Matën dhe Eralbi Breçanin. Ismail Zeneli, një emër deridje i panjohur, rezulton financues në trafikimin e sasive të mëdha të kokainës nga Amerika Jugut në drejtim të Europës dhe bashkëpunon ngusht me djalin Erzen Breçanit në këto aktivitet kriminal. Ata bisedojnë për detajet e trafikut, mënyrën se si do të transportohet droga nga Brazilia apo Ekuadori dhe se si do të nxirret nga porti. Ismail Zeneli, i cili më herët ka patur emrin Luan Sadria, dyshohet se porositi vrasin e dy vëllezërve, Albert e Edmond Nela, të cilët jetojnë në Britaninë e Madhe. Dy vëllezërit Nela dyshoheshin se në vitin 2013 në Britani kishin vrarë guximtar Sadrin, vëllain i Luan Sadris, i cili atje kishte emrin Xhem Krasniqi. Në Shein Hakmarrja i kërkon eliminimin e tyre dhe këtë e merë përsipër Bujar Gërmizi. Ndërsa Dedan Gjoni kryen veprime aktive duke ndjekur motrën dhe nënën e dy vëllezërve, tenton t'ju vër GPS në makinë, ndërsa nxjerr nga sistemi Teams të dhënat për vëllezërit Nela. Vrasja nuk realizohet. Në dosje flitet edhe për implikimin e Dedan Gjonit në një episod trafiku droge nga Spanja drejt Gjermanisë. Ervin Mata nga ana tjetër akuzohet për trafik droge në bashkëpunim me kunatin e tij, Eralbi Breçani. Ata bisedojnë në Skype për detajet e trafikut. Ndërkaq, Erzen Breçani dyshohet për pastrim parash pasi ka pranuar para nga i biri, edhe pse e dinte sa ishte i përfshirë në trafik droge. Në dosje flitet për një marrëdhënie të tensionuar mes Erzen Breçani dhe Ervin Matës, ndërsa rezulton sa ai bisedonte me të birin dhe pyeste për ecurinë e aktivitetit të tij kriminal.